kanë kësaj radhe nuk ka dhënë as 10% e asaj që ka bërë në prova. Kur ishim bashkë në Dancing with the Stars konkurent, kërcente shumë më mirë se sa sot. Në edicionin e parë kam pasur shumë të përshqetësime dhe probleme, sepse ishte e parë që provoja një gjë. Ne kemi nevojë ta shohim Viktorin duke kërcyer. Në edicionin e parë Viktori ka bërë më shumë padijeshka. Të jemi real dhe këtë edicion po bën më shumë hapa. 4 pikë. 70 vjet më parë fillova shkollën fillore dhe është e para 4 që kam marrë në shkollë. Është një show në të cilin ka muzikant, ka këngëtar, ka piktor, ka valtar, ka unë dëgjoj muzikë e mendoj figure dhe mizanskenë. Nëse e gjykoni drejt, në qofë se e gjykoni që diçka ju pëlqeu, votoni 10, në ndihmoni. Është inkurajim i juaj, ju faleminderit. Viktori dhe Olta në një Foxtrot. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forever.